Он ой банк мене назов. Де ж опыт там? Опа! Мы смотри, фарнаце. Под мой, так он подгрее под мой банк. Господи, я не ярю, мы поканчиваем. Лапа. Что я капозды, хонат, хуай. Се си ме фойде, же, ма си се. Чело се не? Я не кешай ме фойде. Катарот ми ярот, ма поти лофа, ма харешка. Лир, бре, ма да? Се лир. Лобан, ова гуë гru në kitë mirë Ramadan se një pa shaf min, e një minje. Tam pit gjithë anë spinjektet. On, ja ben. Në dele. Qingje vogel dhe me ndushëm, me mjau ban. Ua kua, po më pakasht e shëdor dhe ndjolli, të në tash pak që të kumë me ditë, pashme që shëkumë vesh. Një me sot problem, që si dhe promo me panë më shumë, zërë që njëtë edhe i vone. Që që e ke mos jetë në tempa, po i vëllohi duela se... Një, fa pak që të në kja njëri për nërë. Ta zot kara, 10.000 euro kushtë të nejë. Qaj ka fullë, bre? Ka dërbe se tashti një petë, hej, tashti! Ma bashten, kura për jashtetit e shra, kura.